Që ne pranuam të dorëzojmë suverenitetin në momentin që bëm futëm në kushtetut operacionin ndërkombëtar të monitorimit, ONM. Futëm në kushtetut disa të huaj që vinin këtu dhe kontrollonin gjithë procesin e vettingut. Dhe vendosin nëse ky proces është i drejtë apo jo i drejtë, dhe nëse nuk ishte i drejtë e çonin për në apelim. Kështu që ne e bëm një dorëzim suverenitetin në këtë rast. Ne i bëm të gjitha këto masa që të kryonim një drejtësim në fund sovrane nga politika. Apo jo? Fakti që Yuri Kim shkoi atje, tregoi që kjo nuk është sovrane as ka politika, as nga ndërkombëtarët. Sepse nëse ne do të kishim një votim sovran, nuk do kishte nevojë të ndikojë as nga Yuri Kim, as nga Edi Rama. Qartë. Ne do kishim një votim të pandikuar. Por vetë Yuri Kim sapo e tha që institucioni që keni ndërtuar është i ndikueshëm. Dhe më tepër se dini sa është mandati atyre. Ta të gjithë kanë mandate nga 7 vjeçare dhe nga 5 vjeçare, prokurorët e SPAK, antarë i KRP-s. Pra, nuk kemi më çfarë të ndryshojmë sa reforme që kemi. Këto institucione që janë ndërtuar tashmë nuk ndryshojnë më në 5 deri 7 vite të ardhme. Dhe kjo është proces i mbaruar. Proces i mbaruar me prokuror ose përfaqësues ose drejtues të institucioneve të prokurorisë, që mund të jenë mos edhe prokurorë siç janë antarët e KRP-s, të cilët janë të ndikueshëm, të cilët nuk janë pavarur. Dhe votimi tyre është i dyshimt, si thot vetë Yuri Kim. Dhe prania Yuri Kim aty, nga ato 5 vota, ktheu 2 vota, të cilat ishin për kondilin, të cilat ishin brenda sistemit ato 2 vota, dhe të cilat kishin rënë për represionet. Dhe këtë e dini të gjithë, prandaj Yuri Kim shkoi një herë te Rama, dhe pas Ramës shkoi atje. Si jamin? Cile ishte pyetja? Ishte një da pyetje. Që duhet sqaruar kjo, pse Edi Rama ndryri të drejtësia, kur drejtësia i vjen vetë të Diramës sa bëhet kryeministër. Si shtar Lorenci. Deri në 2016. Në pajën e kryeministrit. Nuk është e vërtet kjo. Drejtësia i ka shkuar çdo kryeministri, ashtu si ka shkuar çdo politikani, ka bërë një paqe politike, i ka takuar, ka qenë një drejtësi aksionere e gjithë partive politike, me premtimin e pandëshkushmërisë të askujt, të asnjë politikani, as të atit opozitës, as të atit majorancës, me qëllimin që të vazhdojë se cilit punë të veta. Pra, që korupcionet të rritet në kurisë të njerëzve, pa u nëshkuar as kush. Edi Rama nuk e pranon të andante në aksionet drejtësin me askën tjetër, dhe kjo është arsye që i do të bëndë këtë reformë drejtësi. Dhe kjo është arsye që i e bëri, dhe kjo është arsye që i e mori ndorë, si shtot në Ritani që i ka të vetën. Dhe i vetëmi, tani kush problemi? I vetëmi problemi që pati që hasi Edi Rama, ishin ndërkombëtarët, të cilët i futi për të nxjerrë jashtë opozitën. Nëpërmjet amerikanëve dhe europianëve ai i futi që nxjerrte jashtë drejtësisë opozitën. Dhe arriti. Sepse këta e mbështetën në çdo hap që bëri drama të njanshëm pa pranimin e opozitës që të gjithë drejtësia të varej prej tij. Dhe ne thamë të emisionin e parë se çfarë hap është bëri që mbështetën ndërkombëtarët dhe ai e mori. Pra, dhe tani që ai përzuri opozitën nga drejtësia, kërkon që ta ketë vetëm fare, nuk do të ketë ndërkombëtarët më këmbë. Pra tani duhet përzër ndërkombëtarët. Dhe këtë po e bën nëpërmjet ushtarëve që kanë emëruar drejtësitë vetët. Dhe kjo është influenca që ai ka. Si rjedhim, në qovë se do të kërkohet arrestimi Berishës, si që ka kërkuar vetë Rama. Rama vetë ka kërkuar arrestimin e Berishës. Vetë Rama ka kërkuar që Meta dhe Berisha të hetohen nga SPAK-u, apo jo. Kjo nuk është, në këta i është si një kërkesë amerikane. Mund tjetë dhe i kërkesë amerikane. Problemi është që ne duhet të shojmë se çfarë mundësish ka që ne sot të përdorim drejtësinë kundër një partia apo kundër një tjetër. Po, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të ankshëm në rastin. Qose drejtësia nuk kupton këtë, atëherë le të përdorim të kemi një siç e propozon Rama. Mo arrestuat ca nga ne, arrestuan edhe ca nga ata tani. Po kjo nuk është drejtësi. Kjo është përcaktim politik i punës drejtësisë. Ashtu që bëri Rama me OFL-n para zgjedhjeve, që i përcaktoi detyrat SPAK-ut dhe SPAK-u bëri çfarë dëshiron Rama. Pra, në qovë se ne do themi që drejtësia duhet bëj një qështë, duhet të rektoj një qështë, apo një tjetër për ekuilibër politik, atëre ne nuk kemi bërë më asë drejtësi, kemi bërë një drejtësi të komanduar për sëri, por me ekuilibrat që të përcaktohen nga ambasadoria dhe nga kryeministri. Rasti sotëm është rasti flagrant i drejtësisë re, kur gjykata do mblidhej gjykata administrative të vendoste nëse duhet prishur pallati të Mëslim Keta apo duhet prishur pallati, dhe Erjon Veliaj e prishi para se të mblidhej gjykata.
Nuk e pyeti gjykata. Dhe gjykata umblo dhe tha, me që ky e prishi, tani s'ka më çështje me Lupafshin. Pra, kjo është sikur të ketë burri me gruan një proces për ndarjen e pasurisë në divorc. Burri të vras gruan dhe gjykata mbledh tani me që është, burri takzoi pasurinë. Jo vra gruaja. E gruaja se sjeton më e vrau. E thon, ai që e bëri këtë që e prishi pallatin aty duhet arrestojnë flagrancë. Duhet arrestojnë flagrancë për shkeljet ligjit. Qish do arrestojnë burri po të vriste gruan për të marrë pasurinë? Sepse ai nuk priti vendimin e gjykatës, ai injoroi, e nxori jashtë lojë gjykatën. Po spaku në vend që të bënte këtë, dhe gjykata në vend të bënte këto letra në prokurori, ata u bënë festën e prezantimit të prokurorit të shefit të ri të spakut. Drejtësia nuk, drejtësia si shkon mendja që mund të shkojë një institucioni si Bashkia e Tiranës dhe të kërkojë llogari. As i shkon mendja, kjo është ajo që këtu nuk ka frikë nga drejtësia, drejtësia ta e kontrollojnë, nuk diskutohet. E vetme gjë që ne po diskutojmë këtu, nuk është nëse Rama e ka komplet apo jo, në raport me PD-n edhe me LSI-n, apo me partitet me forcat e tjera, apo me ndikime të tjera. Vetëm në raport me Shtetet e Bashkuara dhe BE-n, nëse ata e konkurojnë në influencë apo në presion Edi Ramën tek drejtësia e re. Dhe me sa duket, kjo është lufta që po bëhet. Dhe këtë luftë ai po e bën pasi i përdori këta, pasi e bëri ushtrinë e drejtësisë për vete, tani po e bën hapur kundër influencës atyre, që të largoj influencën amerikane dhe europiane, sa do e vogër tjetë ajo. Dhe që ajo është e qartë, sepse ajo është në çështjen e instalatorëve, në arrestimet e instalatorëve, kishte influencë nga jashtë që u bën, se nuk do ishte, një hetim ishte i kontroluar deri në momentin kur ndryrë ambasadë amerikane. Pas ndryrë ambasadës amerikane, doli jashtë kontrolit e tim, me arrestimet, me disa arrestime. Dhe i kemi thënë këto. Në media kanë qarkulluar nga gazetarët të njohur, nga analistë të njohur, të cilët kanë deklaruar që kemi prova që njerëzit e Edi Ramës kanë lobuar dhe shumë të interesuar kanë lobuar për kandidatin Edvin Kondili. A është kjo një nga rastet e ralla? Unë nuk jam me këtë ide personale, por kjo nuk ka pikë rëndësie. A është kjo një nga rastet e ralla ku Edi Rama, që ka u gjitha pushtetet lartë, e shtyrë. Mendoni? Edvin Kondili nuk ishte kandidati shpëtimtar i Ramës. Jo se Rama e kishte preferencial, po jo se do shqetsoj shumë po të zgjidhej tjetri, Dumani. Nuk është se e kishte jetë avdekje Rama këtë. Këtë e kishte çështje preferencash në një sistem që ai e kontrollon vetë. Se nuk u realizua preferenca e tij, nuk është se ai prish ndonjë punë të madhe. Dumani ka treguar më integritet se të tjerët aty ndoshta, por rezultatet e Dumanit ne do i shohim tani, që u bë detyrues i spakut. Deri dje ne kemi parë Dumanin si drejtori i seksionit të krimit kundër krimit të organizuar, të bëj OFL-n për shumë. OFL-n një operacion drejtuar nga... Dumani ka për OFL-n? Po Dumani se i detyruar të bënte, sepse i bëri një ligj për OFL-n, dhe u drejtoj Sandor Lesha i drejton dhe spaku. Dhe Dumani e bëri këtë gjë, nuk e kundështoj, bashkë me tjerët. Pra kemi të pasur raste, të një pyetje e rënsishme. Kur ka kundështua Ramën, por këtu ka qenë ligj. Zoti Abileka në futi, Zoti Vangjeli, në një pyetje të rënsishme që unë kam, qëfar pritëshmërish keni ju personalisht për spak tani që në krye është Altin Dumani? Dhe u bëka që shumë zhurëm. Andryshon. Diçka ose shumë çka? Unë të thash edhe një herë, në qoftë se suksesi i institucionit varet nga emri i përveçëm, atëherë kjo është shenja më e dukshme e dështimit të tij. E nga ana tjetër unë besoj në proces, në evolucion. Në momentin që ata fillojnë të bëjnë të vetëdijshëm se sa të rëndësishëm janë, sa pushtet kanë, sa forcë kanë, do të kuptojnë edhe një realitet tjetër. Atë që unë e ndjej në kontaktet e vazhdueshme që ne kemi me njerëz le të themi të rëndësishëm në Tiranë, unë mendoj që sot në Tiranë ka një klim frike. Dhe njerëzit... Nga politika po flasë. Nga politika po flasë. Se... Më mirë se spaku, a kush do tjetër, jo. Më shumë se spaku, a nga kush do tjetër, ata veti din më mirë më katet e tyre. Dhe ky është problemi. Ka ndryshuar klima, ka ndryshuar pritshmërit, dhe herët avon, thash edhe njerë, procesit, këtu do të shkoj. Se me qëfar ritmi do të hecë, kjo nuk dihet. Ka pritshmëri më të larta
për dumanin, kryesisht nisur nga integriteti i tij moral, e konsiderojnë njerëzit e zanatit, të fushës, shumë strikt, të pandikushëm, për shumë po të cilë fjalin që thoshte një miku im që e njeh mirë sistemin, thoshte në qofë se do t'i dilte për para dhe i jati, a je thoshte me humor një gjithë të tilë, a i do t'a bënde një gjithë të tilë, dhe besoj tek ambicia e ti, në qofë se flasim për individin. Por të thash, unë jam skeptik, sakoj që institucioni varë nga emri. Dhe ne e kërkojmë suksesin apo dështimin e ti. Kjo që kjo ka dështuar të emri sotore, ne po dështuar qa do ndëshojnë në mes dështimi. Unë besoj, unë besoj tek procesi. Nuk mund të ndryshoj. Ndaj the mund të krasoj me Rumaninë dhe me Kroacinë. Nuk ndryshon sot për nesër. Se ajo në qonë, për shumë, në Kroacinë, në 2012, përfundoj reforma në drejtësi. Në 2014 në arestua Sanaderi, ishkoj ministri. Kjo vjetë. Apo jo, ne kemi spakun, e kemi, në ata e kanë me drejtori përgjishme. Me drejtori të rgarë, drejtori përgjishme e ka Rumania. Spakun, ne kemi 3 vjetë e gjusëm. Nuk ka guxuar të prek as një zyrtar të lartë, përveç atyre që ka gjetur, ose që i ka thënë ambasada amerikanët prek. Ka disa arsye, po më dija vetëm njërën që është me egzotikja. Në Rumani, nuk në shkon shumë krasimi me Kroacinë, edhe për njërës yve. 4 milion banor janë ata, po shtera e tretë që dalin në botëror. Në botëror. Shë nëruan në shtetë modern ata, po shë nëruan në shtetë modern, fëllën funksionojnë gjërat. Do me thënë, edhe spaku, edhe shëndetësia, dhe arsimi, drejtësia, mbrojtja, të gjitha, janë segmentet të cilat regojnë shkallën e zhvillimit të shoqërisë shqiptare. Klasin për 10 vjetë mbrapa. Me 10 vjetë mbrapa Kroacisë, për thema. Êshtë refleks. Unë po thema, a jemi në 10 vjetë mbrapa Kroacisë? Nuk jemi më shumë. Do me thonë dështuam atë. Nuk mund të kërkosh nga një shoqëri, tjetër gjë, gjdo sektor i sajma, edhe shëndetësia, për edhe arsimi, reflektojnë mesataren e shoqërisë. Ne deri këtu e kemi për momentin hapë. A, e ka fajnë shoqëria tani? Ore, po pse? Ore, pse bëm ne këtë reformën drejtësi? E dëgjove që të shoqëria është destinuar të dështojnë në shdo produkt?